Prandaj na si besimtar do të jemi më të mirës. Allah i thënë në Kur'an, kuntum ummatul khair. Pra ju jeni umeti i hajrit. Urdhëni për të mirë dhe ndaloni nga e keqja. Wa tu'minuna billah dhe e besoni Allahin. Pra ju jeni mu'mina, jeni besimtar. Pejgamberi alayhis salam ka thonë për mu'minin, për besimtarin. Ajaban li amri al-mu'min. Innama amruhu kulluhu al-khair, wa laysa dhalika li ahadin illa al-mu'min. E çuditshme thot dhe habitshme është puna e besimtarit, mu'minit. Çka flet? Pra ai flet veç mirë. Çka vepron? Ai vepron veç mirë. Wa laysa dhalika li ahadin illa al-mu'min. Dhe ajo i takon vetëm besimtarit, atij që e beson hyun, Zotin, Elohun, Allahun xhaleshanuhu, i qofshin falë atij, që ka kriju mbar dunjon, ka kriju insekte, ka kriju gjallësa, ka kriju kafsh, ka kriju amfib, ka kriju gjallësa që rrinë në ujë, në det, në tokë, në ajër, dhe fluturojnë, ka prej tyre edhe që fluturojnë me krah, i ka kriju Allah, i qofshin falë atij. Alladhi khaliqu kulli shay'in, pra ai është krijuesi i gjithë shkafit. Allah huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash-shahadati, huwa ar-rahmanur rahim. Ai është mëshiruesi, ai është mëshirbërësi. El-Malikul Mulk, ai është sundimtari. Ai është që ka kriju gjithçka në formën më të bukur dhe përcize. Dhe falenderojmë Allah. Dhe pra fuqia e Xhebrailit, këtij me lajke që thuhet që është prej me lajkeve të graduar në grada të larta, që thuhet që ishte prej me lajkeve që Allah i dha urdhën që do thot t'ia dërgoj pra revelatën, shpalljen pejgamberit ton Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe kjo ishte prej alameteve dhe mirësive të Allahut. Pastaj në surën Kadr e vrem një pasazh shumë interesant, Selamun hiya hatta matla'il fajr. Pra thot atë ditë do të jetë paqe deri në agim të mëngjesit. Deri në agim të mëngjesit do të jetë paqe. Ne jemi umet i paqes. Edhe Allahu thot në surën Yasin, Selamun qawlan min Rabbir Rahim. Kini selam paqe pe Zotit juaj mëshirues, pe Allahut Rabbul Alamin. Selamun qawlan min Rabbir Rahim, wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun. Pra dhe ashtu pason dëshkimi për ata mujrimit, pra zullumqtarët. Dhe kjo është mirësia e Allahut që është selamun hiya hatta matla'il fajr. Është paqe deri në agim të mëngjesit. Domethënë, tan që e natë, ka madhështinë e vet dhe gjithë orbitat e universit rrotullohen dhe i vojnë Allahit sesh dhe i bin falënderim Zotit, dhe insani me pakujdesinë e tij e lën atë natë në mos mirënjohje ndaj të mirave që Allah ja ka dhënë, nuk i lëviz pra ingranazhet, pra forcat centrifugale dhe centripetale, nuk i lëviz ato në favorin e tij, por i lën pra në disfavor të tij duke flajtur gjumë. Prandaj edhe pejgamberi alayhis salam tha, an-nasu niyam idha ma matu intabahu. Tha njerëzit janë gjumë, tha. Kur t'ju vje vdekja, tha zgjohen pe gjumë, tash pra të po përgatitur. Allah mos na provoft me na zon deka gafel, pra të po përgatitur, sepse vdekja thot do t'ju zër juve edhe në pallatet e fortifikuara, edhe kudo që të shkoni dhe kudo që të esni. Prandaj Allahu shumë herë edhe në ajetet Kur'anit thot ejne tadhhabun. Ka po jamoni o millet. Ka po shkoni. Pra do të takoni me Zotin. Ki me jetua 20 vjet, 50 vjet, 70 vjet, 100 vjet, 120 vjet maksimumi. Por prap ki me trokit në derën e Allahut, ki me dal para Zotit ballafaqim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Allahut dhe tek Allahu do të kthehemi pa pikën e dyshimit. O Allah i plotfuqishëm, na kthe me veprat mira tek ti. Na mundso Allah me bë veprat mira tek ti dhe mos na bë sikur ai pabesimtari që tha, ah i miri un sikur të isha dhe, ose ai pabesimtari
që tha ai njeriu sikur të isha dhe tha o Zot, tha kthem edhe një herë, tha të bëj punë të mira, tha ti shtoj punë të mira në këtë dunjë dhe të dal faqe bardh para ti dhe të hinë rahmetin tënd, ja Allah. Por është shumë vonë edhe koha jote, treni jot sapo ka vazhduar rrugën. Prandaj ne duhet të mundohemi që ta zëm këtë tren dhe të fitojmë kënaqësinë e Rabbul Alaminit, krijuesit të botrave. Ju falemderit për këto minuta që ishim së bashku për natën e Kadrit, natën e përcaktimit të mirësisë e begatisë, dhurimit të dhuratave buzëqeshjeve, leximit të Kuranit. Prandaj është mirë këtë natë Kadrit, pra në 1 të lexojmë Kur'an, në 2 të bëjmë lutje dua, të falim namaz natë, të falim namazet e rregullta që kemi obligim, të japim sadaka sa më shumë, të ushqim varfrin, jetimin, studentin, dain, thirrsin rrugën e Zotit, të bëjmë pse jo të hapim një pus, një bunar, të botojmë një libër, të largojmë një therr nga rruga, të jemi kujdestar dhe hyzmeqar të së mirës dhe të shtojmë të mirat në këtë natë të Kadrit dhe në këtë net të mëdha të Ramazanit, të shtojmë punët e mira, fjalët e mira, veprimet e mira, sjelljet solidare, sjelljet reciproke, hyrjet dhe daljet tona të jenë pra të mira dhe të synojnë mirësi dhe begati, rregull dhe precizitet.